Miq të Publial, përshëndetje, do t'jemi në këtë video për t'ju njohur me marrëdhëniet me këto shenja zodiakale të cilat shpesh janë tepër të dhimbshme dhe për t'i zbuluar qëndroni me ne në këtë video. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Do ta nisim me shenjën e parë zodiakale, e cila karakterizohet në këtë listë që është Demi. Kombinimi delikat i kokëforcisë dhe një ndjenje të lartësisë pronësisë, i cili i bën të lidhurit më të fortë të shenja e Demit, i cili është zuzari vërtet në fund të një marrëdhënie. Ata gjithmonë nuk do të bëjnë asgjë për të rikthyerish të dashurinë e tyre, ose më keq akoma nuk i mendojnë pasojat kur bëhet fjalë për tu hakmarrë për braktisje nga dikush. Dërsa shenja tjetër e cila është në sinkron në marrëdhënien që ka Demi do të ishte pa diskutim binjakët. Fillimisht procesi i ndarjes së binjakëve ndodh me qetësi, në kuadër pa shumë drame, por gjithashtu pak pas kohësh personi i kësaj shenje do të ndryshojë. Ai këmbgulse do të tregojë se sa gabime keni ditur kur dëshironi të shpëtoni, të postoni në media sociale apo dhe të tregoni të gjithëve se sa të përsosur ishit. Qëllimi juaj është të zvogloni zgjedhjen e ti. Faleminderit që qëndruat me ne, kjo ishte një video përmbledhëse dhe shkurtër në kuadër të kësaj teme që ka të bëjë me marrëdhëniet me këto shenjat horoskopit. E për më shumë të tjera, qëndroni me ne në Publialb dhe mos u largoni pa bërë subscribe.